Planet e Mercato së Vllaznicë kanë filluar zbulohen një nga një, ndonse nga ana e klubit ende nuk ka asgjë zyrtare në lidhje me këtë çështje. Ditën e djeshme është publikuar interesimi i Kuqebluar përmes fushorit e Kastriotit Herald Marku, por ata nuk duan edhe një futbollist tjetër nga kjo skuadër. Bëhet fjalë për mbrojtësin Dajan Shehi, një lojtar i ri në moshë që ka spikatur me paraqitjen e tij sezonin e fundit me Krutanet. Ky i fundit e ka pohuar vetë në media interesimin e Vllaznicës, ofertën që është bërë ndonse nuk ka kthyer ende përgjigje nga që loja në shërbimet e tij edhe për Tiranën. Sakaq në sken ka dalë edhe një tjetër emër, por që në fakt është i njohur për ambientin sportiv shkodran, është sulmuzi Rubin Hebaj, që është rritur pikrisht tek Vllaznia dhe ditët e fundit ka prishur dhe kontratën me Slovenet e Domžalës, dhe është futbollist i lirë. Në këto rrethana kuptohet që ai do ishte i mirë pritur në Shkodër, por duket se ende nuk ka një marrëveshje konkrete për këtë gjë. Nisur edhe nga emrat e mësipërn që po përfliten, kuptohet qartë se objektivi drejtues të Vllaznisë është ndërtimi një skuadre me futbollistë kryesisht të rinj dhe të talentuar. Megjithatë, deri tani ende nuk ka asnjë firmë të hedhur dhe mbasi duhet pritur fundi i qershorit për zyrtarizuar lëvizjet e para. Kjo jo vetëm për lojtarët, por edhe për trajnerin, teksa akoma nuk ka asnjë informacion nëse do vijoj Agim Canaj apo do shihet ndonjë opsion tjetër.